Çajdi, një pyetje për të ngacmuar pak në fakt. Ke qenë që dje në Gjermani, kush të janë dukur vajzat më të bukura? Ato me ngjyrat kuqe zi apo ato me ngjyrat kuqe bardhë? Po, shilo, man thot, bukuria që ka ngjyrë, po kishte vajza të bukura edhe nga Kroacia edhe nga Shqipëria. Megjithatë, në një moment më afrohet një vajzë shumë e bukur, po ishte shqiptare. Ndeti pak po ikur. Interesant. Ndoshta është dhe afërsia me Shqipërinë, po pak vajzat më të bukura që pam ishin vajzat shqiptare.